pasi në pjesën më të madhe që ne komunikojmë në lidhje me shpejtësinë që e lëvëm si shkak determinant, pothuajse në 99.9% të rasteve, nëse përdoruesi dhe pasagjerët që janë në mjet, pavarësisht pasagjerit nëse dilën e përparme, por edhe ato nëse dilën e pasme, duhet të vendosin rripët e sigurimit. Ç'a ndodh nëse ata nuk e vendosin, se ju jeni specialist? Në kushtet nëse një pasagjer ose drejtues mjeti nuk vendos rripën e sigurimit, vetë airbag-u është fatalitet për to. Po si, sepse ne dim airbag-u është mbrojtës. Duke marrë shkas forca e goditjes dhe lëvizjes së trupit njeriu dhe forca e shpërthyese e airbag-ut, janë dy forca të lëvizje të kundërta dhe goditja shumë e fortë dhe krijon dëmtime pastaj trupore të personit që ndodhet brenda. Ndërsa kur e ka rripin e sigurimit? Kur e ka rripin e sigurimit, ka paktën ka mundësi shpëtimi të jetës, pavarësisht mund të krijojë shëmje ose trauma të brendshme të trupit njeriu, por ka një lloj garancie mbi jetën.